në orën 16:50 minuta me ultimatumin e ish komandantit të kazermës së Bujanovit Vidoj Milošević, i cili edhe sot dirshëm lëviz në për rrugët e Bujanovit, gjithësisht generalit të ushtrisë Jugoslave Nikolić. U bët të bimi i banorve të Tërnovit nga shtëpit e tyre, gra, burra, pleq e fëmi. Në mesin e të dëbuarve, nuk të kursien as lehona me foshnjët e posa lidura, të paralizuarit, invalidet dhe të smurit që ishin në shtratë. Në turmën e njerëzve kishte edhe shumë shqiptar nga Kosova që ishin ikur nga dhuna dhe përkohësisht ishin streguar në Tërnovë. Llogaritet që në këtë vend, me 23 prill të vitit 1999, ishin dëbuar mbi 6.000 civil të pambrojtur nga askush, viktim e regjimit të Miloševićit. Qëllimi i vetëm i tërë kësaj dhune dhe i ti ishte terrori që ishte spastrimi i Luginës së Preshevës nga elementi shqiptar. Kjo dhunë ndaj popullatës shqiptare imponoi formimin e ushtrisë shkrimtare për Preshev, Medvegj dhe Bujanov, e cila mbrojti pragun e shtëpisë dhe identitetin kombëtar. Të nderuar pjesëmarrës, në këtë kohë, po të largoheshin banorët e Tërnovit, Lugina Preshevës do të zgrazej nga shqiptarët, por falë një uvesie të shëndosh që ishin në fshasha dhe falë forcës dhe dhuntisë të Zotit, edhe për shkaj të torturave të mëdha, Tërnovit mbeti si një list i palëkundshëm. Ju falenderoj.